145 years ago. And this year we are celebrating that. Përshtypjet e para i shndrojnë në disa fjali. Këto do të mbetën për herë të shkruara si mbresat e fituesit të çmimit Nobel për kimi, për Prizrenin. E mbase më tepër se kaq Dan Shetman do të kishte për të thënë pas vizitës rreth rrotull që i bëri kësaj komune, ku kryetari i bëri Ciceronin. Madje shoqërtota i hapi edhe një vend punishte për t'ia shuar kurreshtjen për punimet. Përkohësisht u bë edhe përkthyes. But I will translate. I'll try my best. Kjo i bëri edhe më tepër përshtypje mysafirit, i cili pas për historinë pati interes edhe për tjera fusha. I want to learn as much as possible. Dua të mësoj aq sa është e mundur për njerëzit e Kosovës, ekonominë, për planet e vendit për të ardhmen. Në ardhjen për herë të parë në Kosovë, izraeliti ka disa këshilla. Invest in education, invest in higher education. Investoni në arsim, në universitete dhe mësoni shkencën në të gjitha nivelet dhe e fundit është korrupsioni, duhet të çrrnjoset në çdo nivel. E kësaj vizite të Nobelisit u tha se mund t'ja shoh hajrin vendi. Çdo fjalë e tij e mirë për Prizrenin, për provojën e tij në Kosovë, do të ketë pesh specifike, edhe neve ndoshta do të na hapni derë diku tjetër për realizim të një projekti, për ndërtim një vizioni. Por si ky mysafir që Kosovës ia solli Universiteti i Prishtinës, ky institucion ka synim të ftojë edhe të tjerë. Universiteti normalisht do të shikojë edhe në eventet e ardhshme me ftu Nobelistë të tjerë, ndoshta fushave tjera. Nobelisti izraelit gjatë së dielës do të jetë në kryeqytet, derisa pritet të takohet edhe me kryeministrin. Yes. Anën tjetër keni ardhur tash.